Sot do të bëjmë zupa. Për të përgatitur këtë recetë, kemi marrë 1 litër qumësht, 7 luk niseshte, 10 luk sheqer, 3 të verdha vezësh, biskota, ara të shtypura, biskota të shtypura dhe rusht të thatë. Nisim me përgatitjen. Në një tenxhere do të hedhim qumshin. Pasi e rahëm 3 të verdhat e vezës, do t'i shtojmë tek qumshi. Duke i trazuar. Zjarrin duhet ta kemi të ulët. Do të shtojmë sheqerin, sërish duke e trazuar vazhdimisht. Tek niseshtja, do të shtojmë pak qumësht sa për të tretur niseshtën. Pasi e tretëm niseshtën, do të shtojmë gradualisht duke e trazuar sërish dhe do të trazojmë kështu derisa të na krijohet një masë kremoze. Shohim që masa na është bërë kremoze. Do ta lëmë dhe për 2 minuta, duke e trazuar vazhdimisht dhe e kemi gati. Nisim me përgatitjen. Në fund të tasit do të shtojmë biskotën. Pasi mbushëm vetëm gjysmën e tasit, do të shtojmë pak biskot të vrirë, do të shtojmë ara, dhe disa kokra rusht të thatë. Atëherë, do të shtojmë dhe pjesën tjetër të premit. Do të shtojmë shtresën e 2 të premit. Edhe pak fare pluhur kanele. Sërish ara. Dhe sërish disa kokra rusht të thatë. Por mund ta bëjmë dhe me recetë qershie. Atëherë, tashmë zupat i përfunduam. Do t'i lëmë të naftohen pak këtu, pastaj do t'i vendosim në frigorifer. Pasi zupa konsumohet e ftohtë.